Shkolla e mesme profesionale Ndërmjeta në Bushat ka organizuar këtë të martë aktivitetin Dita e Hapur, i kthyer në tradit tashmë për këtë shkollë. Kjo shkollë ka hapur dyert për nxënësit e shkollave nëntëvjeçare të Shkodrës dhe Lezhës, ku synimi është nxitja e arsimit profesional. Drejtori i kësaj shkolle, Rushdi Kapedani, tha se kjo shkollë ofron bursa mujore falas me një shumë, prej 65.000 lekësh të vjetra. Afrojnë bursa mujore falas me vlerën 65.000 lekë të vjetra për çdo nxënës. Njëkohësisht për nxënësit që vinë nga zonat e larta, që s'kanë mundësi të ndjekin arsimin profesional, pranë shkollës tonë funksionon një godinë konvikt me gjitha pajisjet mbrenda, me dhoma, paradhoma, me ujë të ngrohtë, dushe, banjo, me tavolina studimi mbrenda dhoma, njëkohësisht pranë konviktit ka menca. Kapedani tregon gjithashtu se librat janë falas për të gjithë nxënësit, që familjet e tyre trajtohen me ndihmë ekonomike. Një gjë e mirë është këtu që gjithë nxënësit, familjet e të cilëve trajtohen me ndihmë ekonomike, marrin librat falas. Dhe njëkohësisht, sipas vendimit të qeverisë, ato familje do të shpërblehen me një shumë të caktuar që është vënë nga me vendim Këshillit të Ministrave. Në këtë ditë synohej promovimi i kësaj shkolle me qëllim përthithjen e sa më shumë nxënësve të klasave të nënta drejt arsimit profesional. Aktualisht në shkollën profesionale Ndërmjeta marrin dije mbi 200 nxënës në 4 drejtimet: veterinari, teknologji ushqimore, bujqësi dhe ekonomi bujqësore, dhe këto për të cilat tregu i sotëm ka nevojë për teknik dhe specialist.